Lidhet Europian vendosën sot të zgjasin sanksionet ekonomike kundër Rusisë me 6 muaj për shkak të rolit të Moskës në konfliktin Ukrainas. BE-ja e bashkuar për një zgjatje të sanksioneve ekonomike kundër Rusisë, shkruan në Twitter presidenti i Këshillit Europian Donald Tusk. Sanksionet u miratuan për herë të parë në korrik 2014 për shkak të aneksimit të gatishullit Ukrainas të Krimes nga ana e Rusisë dhe të mbështetjes që i jep separatistëve në lindjet e Ukrainës. Bashkimi Europian i ka zbutur sanksionet kundër Rusisë pas aplikimit të mbrojtjes së paqes të Minskut, që kërkon një armë pushim të pakushtuar dhe që të dyja palët të largojnë armatimet të rënda nga linja e frontit në Ukrainën lindore. Masat kufizuese shenjestrojnë ndësim financiare, energjetike dhe të mbrojtjes, duke i penguar aksesin bankave ruse në tregjet e BE-s dhe duke limituar aksesin e Rusisë në disa importe europiane.